Prefekti i Florës njofton për vakancën e krijuar në bashkinë e Imarës pas arrestimit dhe dorëheqjes së kryebashkiakut në detyrë Jorgo Goro. Ka qenë prefekti i Florës Vangel Tavo, i cili sqaron se Këshilli Bashkiak do të caktojë një nga dy nënkryetarët për të drejtuar bashkinë e Imarës, dhe kjo bëhet me ngritjen e dorës dhe jo duke bërë zgjedhje. Këshilli Bashkiak njofton Këshillin e Ministrave nëpërmjet prefekt. Këshilli i Bashkisë cakton, jo zgjedh, cakton një nga nën kryetarët e bashkisë, ligji thot cakton. Kjo do të thot, nëse do të ketë zgjedhje, do të ketë, si të bëhet zakonisht, do të ketë kuti votimi, do të ketë komision votimi dhe do të ketë dhe flet votimi. Në rastin konkret, kur thuhet cakton, nuk ka vot, kuti votimi, flet votimi, komision votimi, por vetë këshilli cakton. Procedurën se si do e caktojnë është çështje e tyre, por mundet që një nga antarët e këshillit të propozojë një nga dy nën kryetarët dhe kërkohet miratimi me ngritjen e dorës. Pra nuk ka, është cakton, nuk është zgjedh. Të premte në datën 29 mars mblidhet Këshilli Bashkiak i Imarës për të vendosur mes dy nën kryetarëve, Pier Vinci Kuria apo Blerina Bala. Kjo e fundit përflitet si pretendentja kryesore për të zvendësuar Jorgo Goron, ndërkohë që nga opozita kërkohet që të respektohet vullneti qytetarve dhe drejtimi i bashkisë së Himarës të zgjidhet siç u përcaktua në zgjedhjet e 14 majit.